Koshmarëtohet pa dashuri. Nesër mund të tradhtoj për dashuri. Nëse ndihmon një njeri të shëndosh, shumë herë e dëmton. Nëse nuk e ndihmon, e ndihmon. Mëshira e tepruar krijon varësi. Mungesa e saj zgjon vullnetin vetjak. E kaluara na tregon kush ishim, e tashmja kush do t'jemi. Nëse trajton gruan si princesh, je princ. Nëse e trajton si sklave, je sklavo pronar, jo burri i saj. Pushtuesi grabi çdo gjë të çmueshme dhe ndalon popullit çdo veprimtari që zgjon vetëdijen, përparimin, arsimimin e gjuhën. Një mësim, megjithatë, e jep falas. Religjionin, nëse nuk e pranon, e detyron me dhunë dhe disa veta me pozita. Qëllimi është që ai të mos mbetet vetvetja, por të bëhet kopje e pushtuesit, të luftojë vetveten dhe të mburret me pushtimin. Lis Bukuroca. Lis Bukuroca. Lis Bukuroca. Lis Bukuroca. Lis Bukuroca.